Disa thojnë plak, disa thojnë i ri, kështu që. Qysh po e ndjen veten Atilla, a plak a i ri? Varet, shkallëve përpjetë, vëlla, problem. Po unë jam edhe ku pos të veçantë, jam kuni vetmi në Kosovë, Atilla jam, ajo e ka bu pak që keno pak mësy ma shumë, apo më vesh. Fëmi i urtë, jo, s'kam qenë fëmi i urtë. Baba ka vazhdu jetën në Turqi, në Stamboll, ne këtu. Tek pjesa e fëmirisë, Atilla, si fëmi, në fakt i lind në Mitrovica, po? Po, kam lind në Mitrovica. E sa kohë ke jetu në Mitrovic? Unë kom lind 1979-ën, se ka që do vjetë i kom, në nëntor, kom lind Mitrovic. Sa, apo thonë që nuk dokesh për qato vjeta? Hm? Apo thonë që nuk dokesh për qato po, vjeta? Disa thonë, disa thonë plak, disa thonë i ri, kështu që. Qysh po e ndjen veten Atilla, a plak a i ri? Varet, shkallëve përpjetë, vëlla, problem. Veç, unë kom lind 79-ën nëntor, ka qenë një përmbytje e madhe, se maj men unë këtë tregoj që kur kom lindu, ne? E qytetit e ka marrë ujë, se Mitrovicën dhe me marrë ujë, brana, jo, jënë tre lumeje, se ne. Edhe kom qëndru aty deri se i kom pas 6 vite, 6 vjetë. Okej. Pastaj kom dalë, kom emigru, kom qenë në Suedi. Suedi, po. 85 të mos gabova, mos gabova, po 85 të. Kom qëndru në disa muja ne, jam kthy prap. Shumë i ri, edhe po. Po, jam kthy prap edhe kom qëndru dhe i 12 vjetë. Pastaj 12 vjetë kom emigru. Po, çfarë fëmije kështu të përshkruajnë, ose prej familjes që ke dëgju, ose vetë kështu që e ma në mend, a i konë i urtë Atilla, a i konë sherr? Sherri i lagjes, i mahallës, i familjes? A i njëri familje të madhe, bashkë më interesant. Puna është që unë e kom bënë një emër, e kom pas të veçantë, jam kuni vetmi në Kosovë, Atilla emër, ajo e ka bu pak që keno pak mësy ma shumë, apo më vesh. Fëmi i urtë, jo, s'kam qenë fëmi i urtë, s'kam qenë, ja, s'kam qenë fëmi i urtë. Ja. Jeni konë familje madhe, kështu? Jeni rritë familje të madhe? Ja, unë jam rritë vetëm me gjyshe edhe me nënë. Po, prindit ka lënë shumë. Janë do, shumë herët ka qenë, shumë herët ka qenë, baba ka vazhdu jetën në Turqi, në Stamboll, ne këtu. Sa fëmi? Kemi qenë apo ti i vetmi? Unë jam i vetmi, i vetmi pi dyve. Okej, po. Pastaj, ai ka, Po. unë i kom dy motra pi babës, edhe kom një motër pi nonës. Okej, ke raport mirë kështu? Po. Ke pas shumë miq, Atilla shumë shokë, si fëmi i vetëm, po. The që i kom bajagi sherr, edhe po, ndoshta i përkëdhelur i krejt mahallës. Normal, A ke pas shumë miq kështu? Normal, po normal. Ke sot kontakte? Kena, kena, kena. Normal, jeta na ka qu different, po kena, nuk është që që shoqërohem, se edhe unë e këne me emigru edhe gjanat, veç, po, kam kontakt, kam kontakt. Pastaj ke shku në Suedi, apo? Suedi, Prap? Më, kom ikë në Stamboll një herë, kom nejtë në Stamboll, jam kthy, pastaj kom ikë në Suedi. Sa ke nejtë në Stamboll, shumë kohë, apo për ju? Kom nejtë ca muj.